Po tjetër, peçni lloqet ta monitorojnë avon. Ata nuk e vlerësojn veprimin ton që ne e bëjmë për ta përkruar kuptonin shtore. Çka do të më bëna atje? Ne nuk jemi në gor. Po them ne apo ti them ju, nuk besoj se jeni në gor me Shqipërinë. Jo. Sepse derisa të na bjen ai kampionat me Luizë tani edhe në gor kena me kon. Jo, jo, kur, duhet. Po megjithatë un mendoj që ne un angazhohem si dashamir i sportit që jam. Angazhohem për një kombëtare të vetme. Kombëtarja Kuçezi, kësaj rrodhe, si gjithherë, na ka përfaqësuar denjësisht. Dhe të thuash, ama shumë po bën Podujeva, apo shumë Prizrenia, Tirana, Vlora, për diçka që është e juaj ne përbashkët, nuk mendoj që tem. Për shembull, un nëse mbyt për kampionatin evropian, cilën kombëtare do? Për cilën një? Un tradicionalisht jam me Anglinë. Po. Mund është me thonë, po të ja, jemi Shqip, Shqipria jem vetë. Nuk mund të them jem me vetë, se vetë Shqipria jem. Pra dhe unë kam thonë edhe... Me qenë Kosova, Shqipria në një kampionat evropian me këje? Me, kom, ku është, kom, ku është flamuri ku që zja të janë? Me gjith. Kalu dyat. Ja, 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 shika shumë, më falë. Ta shumë se bojmë politike mirë, tha prof, arë mërë, se përse. Po, unë... Zotë Jashari dje pas ka qenë e duhur me qenë, okej? Okay? Po, nuk mund me qenë dy komtore, ojmë dirum lërek. Janë dy komtare. Nuk janë dy, si mas juve janë dy. Si për kjo është si mas juve. Qysh jo, Kosova, pse s'murë pjesë? Tregaj pëse janë. Pse s'murë pjesë Kosova në kampionat evropian? Se s'mujti mu kvalifiku. Po nëse s'esh morë pjesë, qysh e kishe që? Problemi maj unë i besoj vetëm një komtare. Komtare angleza, qëhet a qëhet ekipi anglez. Ju i një kompetent, nuk jam unë. Ju i një kompetent, ta bëni një komtare, fuqishme, e të mirë. Mulla Bekim, a den kush mundet me një komptore të fuqishme të mirë? A dhe mu mulla? A... Po, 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 dhe ty mu se ti e mulli futbolit. Mulla i futbolit, Bekim i suzi. Bek, e di e ka shkurt mulla. Bek e ne këna mujte, na ka një në lopi për që shumë mera. Bek, te këta mitrovistet... Mos, mos, tu as i suzi kush me këto statistika? Mitrovic, kur shkësha të gjyshe, të gjyshja, Bek i thëshin, Kingji Dvogël, që është gjithmonë i amël afër nanës, e unë Bek i thëmë, Bek i dashnisë, atë e mua Bek i amës. Bek asë i Kingji Dvogël. Na jemi t'ju folë, që atash po folë disa tema që zgudzojnë Miqel, për shambull, politicientë atonë. Asë ju gazetarë zguzën i Miqel. Se Betraner ka qafë. Se unë e për e thëmë që zguzën i Miqel. Unë e që dy ditë jem të... Kur për ta mërmenja që bëtë bashkimi komtarë? Asë atëherë, kur? Unë mëndoj që kur? Ja, unë e së mëndoj që ashtë unë e mëndoj, kur ndronë një konstelacion kohor, e kur t'i bjen me në Amerikës, Gjermanis, Britanis, që atëherë e bëtë, që shka ndodhë dhe që e jekë muri Berlinit? Guxim edhe a ka dëshirë në këtë moment dikush me bon të dyon, që të duni ju si gazetar me pyt. Me na vetë neve popullin, na e dim që a thëjmë. A është koha e duhur. Po, me na vetë neve po, po shko vetë ata atjen, shishët e Tiranës, shishët e Vlorës, shishët... Po, se bëkin doni e njëri ka nda... Po, shko pyti, shko pyti hoqë, ata se din as ditën e pavarësisë të Kosovës, nuk e din as gjyrat e flamurit të Kosovës. Të të gjyra. Po te e pyrë. O, po s'na funda te mporë zotin ato në gjyra. O, o, ne kemi po në për media që ata asë nuk e din... Kosh nuk e din? Shqiptarët e Shqipërisë. Po ata kanë të drejtë... Mos me ditë. Ja, ja, qem, apo më njëmë profesor të përgjigjem. Oke. Ata kanë të drejtë të kënë i farëlloj rebelimin dhe i neve. Pse? O, gjo, o, pse? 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 Na, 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 na shkujmë? Pas për mlemet ka të duhet, prej. Prej, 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 ne nuk po i ka politika. Jo, jo, se... Ne kemi politikë si Kosovë. Jo, të në mësh me dalën që ishtë në politikë, dhe në fundi. Ne, për dhe riso nuk zhjithë qështja komtore, shqiptore, politikë ka me posë gjithë. Po e pse the janë, pse the kanë drejtë më konë të rebelunë, se bashkë jam kërështarë me ditë. Për arsye sepse ne kemi bo koncesionën në disë politike, si Kosovë, në dëmë të ka uzës komtore. Po, kanë drejtë të mujë nuhe. Kanë drejtë me thonë ti e shqiptarë zë tri. A, sa që të nanë dzerbë i politikës. Jesh, për njësë që të nanë dzerbë i politikës. Sepse, e mirë, e ju që mirëni me sport,
U knas sportin Kosovë. Pse? A, u knas, me ka veç. Qa ka sportin Kosovë? Po ti një dytën pe përmen lopin. Qa ka sportin Kosovë? Jo, na me sport. Qa ka sportin Kosovë, krasu me sportin Shqipni? Qila? Për pas stadiume, e shka kohet i shka tjetër keq? Sportin Kosovë. Mla bekim. Për pas sportin Shqipni. More, Lorek, nuk e di qaj në të thuë lju. Jo, jo, na... Nëse flosim ne. Po. Në... Hoqë. Shiko. Ti pa e përët blendi për pengaj ka politika, po mas pokti për juve, Po hoqë, Shqipnia e modhe u bobre, bashkimi komtor, ke që ta është në kampionat evropian. Nëse Shqipria do të ndrënë të flamurin, Shqipria, aktuale, Shqipria andej drinit, që e thot dritro a golli, dhe këndej drinit, që nëse politika, tha profa, nuk u dzënë me furë këtë qashtje, unë si qytetare foli, pse ju nuk e foli, mu më pengën pse qytetarin për pengën temat, Nacionali mu qenë në bisedat tona. Hoqë. Shiko, vendosmëria jonë që e tha për Varnër. Mos me kam pos vendosmërin por tërë, shqiptarët, poblë ju në këtë vend. Këtu, në asnirin se kishëm Kosovë. Pa e tjetër që është tjopë, hoqë, mëse të ashti. Bashkimi komtorë u borë. O, gazë nuk u borë. O, pe kejtë të rojëm shqiptore, po të lejtarë që i mbrojtë në gjyrat e komtorës shqiptore në kampionat evropian. Të kësoj s'ka postë, Shqipëris. Një komtore shqiptore në regullimi, për ma shumë vazhdo në ju. Na dy i kemë, janë të pranumër, janë të njoftëne. Ku e dhe na morëm pjesë si përfaqësu se e Kosovës. Po nesër mund të përbohë Kosova me Shqipëri, nesër, nesër të shorti. Qito kushtë të shqipëri. Nesër i dhe shorti, nesër. Oshtë e mësh me UEFA, gjithë shka që shqiptor të largën, oshtë e mësh me ajer lirek, betu jam. Po jo më në poshtë. Anglia. Që i bënë vazë të upa, do më atlet, do më atronë. Anglia në kodë të cilë shtetë veprën? Në kodë të cilë shtetë? A, shtetë Anglia. Ha? Britania është e. Është mbretëria bashkume. Apo? Po. Cëla qytet janë tirat? Ashtu Elsi? Po. A ko kumëtore u Elsi? Po. Po. Ha? Po. A ko kumëtore? Mërë në një shtjeti jenë të fundë. Ko kumëtore? Ko ko. Njeve shumë gjëra. Ko dhe shtjetet tira, si s'pon kujtë prufa e dionë. Skocia. Londat, dyrë Londat, Skocia, Velsi, Anglija. Po. Dulli, hoqë të pëmë duhe. I friksohem të padukshmes. Cëllon është e padukshme, që ti peshe hoqë? Brenda...